gjatë fushatës premtimin kryesore patën mos lejimin e themelimit të ushtrisë së Kosovës. Mbi këtë premis, lista serbe që me 11 qershor fitoj 9 ulse në kuvendin kosovar, nga 10 që pakica serbe i kanë të garantuara, tani po thotë se ka një plan konkret. Ne serbët kemi shumë probleme në nivel lokale qëndror, duam tani të zgjidhim problemin e qytetarve tanë që të jetojmë në komuna me shumit serbe. Natyrisht, duam sa më shpejt të nisim themelimin asociacionit dhe të ndalim proceset që zgjidhin çështjen e statutit të shtetit ton, përkasisht krajinës ton, Kosovës dhe Metohis. Pas kësaj simish, thot se lista serbe se ka të qartë se si të do votoj në kuvend kur të vijë në rendite zgjedhja kryeministrit të ri të Kosovës. Si pas analisit në Gjmedin Spahiu, vendimet e serbe në të ardhmen varen krejt prej urdrave që i marin nga presidenti Serbis, Aleksandar Vučić. Nëse përmdoj Amerikantë, Anglezë, Gjermanë të ndikojnë tek Vučiće atëherë, a i edhe mund të përcaktohet, domethënë edhe mund t'i urdhërojë që të votojnë në një mënyrë apo tjetër, apo të mos votojnë fare. Spahiu mendon se pakica serbe nuk do të mund të bllokojnë të ardhmen proceset e mëlla shtetërore, siç është krijimi i ushtrisë. Edhe pavarësia u shpall pa përkrohen edhe pa votimin asnjë serbi, kështu që do të varet më shumë nga NATO-ja. Pas listës serbe, sipas informacioneve nga KCZ-ja, klani mervesh se në kuvend një ulse e ka siguruar edhe Partia Pavarë Liberale e Slobodan Petrovićit.